të bjenë nërmen për muë, ka nge valë me më fidhue, por për më rrenë të fluturue mëllë më mëllë dhe ftue më ftue. Ma të shoqe të i knue, ma të shoqe të i vazue, ku bullon thana e lullë zanmana, e prim bodhë në ore zana në përrejse që të shonë hana. Ajdi shka mu i kërgjeli, mori rezen për frangi, se mu i kripit mirabora, se kam lena shkama e dora. Se dhe vonë thom s'ka me shku e njëtë për te i me unë pakallue, prej kaslan ka në këthy e dal, pra një gjo ma sot një fjal. Shkrep prej mramjet në prejtër, bejh ma këtu në këtë listës të vjetër, ku largë zhurmet e pëteret, dola dhe unë në këtë busë pranveret. Për me kënuen lahut malsis, e se si u e në fati shqipnis. Pra ndaj sot, ty thko shafal, morje mirë a rritë në hal. Dejn lisës lash me mdal, për me ma vu kongën për file. E ty ma shëndrit menjen me këshile. Se po e në konga për smarit, dhun a dhun fisi shqiptarit, besa ty ka me të ruhe, bje shkevrime të lullzue. E si ton vetë moti me të shkue, kongë për hanë e kongë për ndrit, listës lashtë s'ki mu mërzit. Se në flatë kësa i stine të re, mjetë natyra të shpërthy, se këtu qenë që të kondet ty. Vezullime, gjigjullime, gurgullime dhe blerime, hije, kroje dhe curila, dhe i kamilë ma në shtek kujrila, vjollë sa lila e karajfila, drandofile, bubuqe, fluturat larme e molla kuqe, këndo bëllbëllat ndër filiza, e ty blegoru e kingjat ndër miza. Njethet blebi brej gudrinit, rahat mirje flulja e blinit, kërcet fylli me zemare, ushten hies, kank shqiptare, qjela kaltër, toka bler, njeti dimën këtu prand ver, një mencnin për ore zana, me privalet të ishën drit hana. E besa lisës keme pa, po njatë kala, që më një kodër titanike, ngreh në bilele ciklopike. Për tre mi e kusur jetë tu i kërcnu nejtë si share, që mbi forca kundërshtare, që me mendje grapiqare, deshën kësajt mja kalua dhe. Keme një edhe si kjanë vala drinit prap në ditë sotit, për urtë vorit gjerë që kastriotit, shpata e cilit dikur motit, vezudojnë hazëm Shqipnis, bashkë si ajo Orfeja për nis. Pas të në mramje të rahana, mblidhen tu for dhe zana, edhe kapen dora, oh bardhë si bora. E nisin valen për me knue, tash si të pare t'i panësue, ata arbënorët e kohës kalue. Por tash shidhë të fatin t'u i dhënue, kësaj të mirës moj Shqipni, si si u pështu e le mirë anë zim, basi Turku mbret bat hi. Ah, Turku shplaka randë dhe zotit, për mas dekes gjërq kastriotit. Për le t'ja hojnë prap male, zale me një të kongi në të vale, e bohesh bashk me shoqet tueja. Edhe aty, atëherë ti thueja, kongës e vale sa t'kesh në krye, dora dorës t'y kërcye, gjiste si, si t'kondet ty. E rjes drinit dërë në det, kur dalish në të bregdet, një të bregut keme pa flot shka një në fanej në shua. Tu ju krep, tu ju bupit, shoqa shoqen të ngalit, tu rëvrap në përran t'jel me shkatër flokësh, e riza që shtrel me. Sa ato janë do grad detit, ku një djallë fisit kelmendit, djallë i pushkës të i kuvendit, si dishmi ban gjindja vendit, një kësof loqka është pas ka zan, edhe në shpi e pas ka que. Shqipë ma sfari e pas ka mësue, e ma ndi marrë ka për gru, e ma të bashku nërë ka vu. Edhe u baka shpia njike, të i rritëmit ju majtë fisnike, me gjublete më pështjelak, si qita shoqet në të bajerak. E ta shti unë më i syqërshi, besa po fort mirë e di, se ty të kandet me kërkue, mreze kruem krue. Më shoqe tuja me u takue, me u një të nvale për me knue. Për me knue, po me ludrue, si më të ke që kur nuk ke. Pra në virë më shënjergje, pra në virë më shëndrej. E si të baj hana për me dalë, njësin valet pale. Me një të motrat shqiptare,
tyra fylli me zamare, një të, një të në tim vëllë, të i lodrue po të i kërcye, thëja kongës gjithë sa të keshën krye. Sepse konga e ndë pa ty, ajo është vaj e ty më dërsy. Edhe këshon për hanë e ndrit, në lisës lash, korë mu mërzit, se këtu modi ka me shku si të vend, pa kujtue. Që, lahuta vjerë sërgji, e ja pra mëj si qërshi, mëj bel holla, rritë ndërmolla, edhe kongën ma fjalla, e unë këna, ma nejtë ti këna. Si në zogu i verë sotë.